Tre persona kanë ndërruar jetë dhe dy të tjerë kanë mbetur të plagosur në tre aksidente të ndryshme në më pak se 24 orë. Në aksin rrugor Divjak Qerm në orët e para të mëngjesit të sëntes, mjeti tip fugon me targa AA893HC ka përplasur një motociklet e përpasoi drejtuesi i kësaj të fundit kanë ndërruar jetë. Mësohet se viktima është 25 vjeçari Gëzim Alpici, ndërsa vetë drejtuesi i fugonit 21 vjeçari Ismail Osmani ndodhet në gjendje të rëndë. U dërguar në spitalin e traumës në Tiranë. Bëhet e ditur se pas përplasjes fugoni ka dal nga rruga duke shkatëruar edhe një shtyllë elektrike. Nga hetimet paraprake dyshohet se shkaki i aksidentit është shpejtësia e normave të lejuara si dhe mungesa e ndriçimit në rrugë. Ndërkohë pas ditën e së mërkurës dy persona humbën jetën pasi ky zetor me të cilin po udhtonin përfundoi përmbysur në këtë kanal në fshatin Fushkuqe të Kurbinit. Viktimat janë 60 vjeçari Ismail Ismaili, banor i zonës që prej vitesh merrej me buqësi dhe Gjin Muaj 21 vjeç nga Rrësheni që punonte për të. Mbeten të paqarta rrethanat se si 60 vjeçari humbi kontrollin e mjetit që e zuri poshtë bashkë me punëtorin e ri në mes të kanalit me ujë. Ndërsa në kryeqytet, një person i cili lëviste me motor ka mbetur i plagosur pasi ka goditur nga pas një automjet. Mësohet se ai ka marrë dëmtime të mëdha në kokë pasi nuk ishte i paisur me skafander.